Drejtuesi i departamentit të mjedisit në Partinë Demokratike, Jamar Burmaltezi, ka denoncuar atë të cilën e quan taks për plerat në favor të ndërtimit të inceneratorve. Maltezi tha se Kryeministri Rama dhe Ministri Ahmetaj në bazë të këtij vendimi e detyrojnë OSHE-n të blej energji të prodhuar nga inceneratorët. Opozita ka akuzuar qeverinë se u ka vendosur shqiptarëve një taks të re, taksën e plerave. Kreu i Departamentit të Mjedisit në Partinë Demokratike, Jamar Burmaltezi, ka deklaruar se në 23 nëntor të vitit të kaluar, Komisioni Ndihmës Shtetërore ka vendosur që të gjitha bizneset që do të gjenerojnë energji nga plerat do të marrin ndihmë shtetërore për të paktën 15 vjet. Ja dhe pika 10 e këtij dokumenti, në të cilin thuhet qartë se skema financohet nga një taks e ashtu quajtur detyrimi shërbimit publik ndaj OSHE-s, të cilit i është ngarkuar detyrimi për blerjen e energjisë nga prodhuesit e energjisë. Kjo do të thotë se jo vetëm që Rama dhe Ametaj po marrin 178 milion euro nga taksat tona për tre inceneratorat që do të djegin plera dhe do të lëshojnë helme në ajër, por ata kanë vendosur dhe taksën e plerave që të shesin energjinë e prodhuar nga inceneratorët do të vazhdojnë të pasurohen për vete dhe më tej. Sipas Partisë Demokratike, qeveria nuk po jep ndihmë shtetërore për të përmbyturit apo për naftëtarët, por nuk harron të ndihmojë inceneratorët e Edi Ramës dhe Arben Ahmetajt. Sipas demokratëve, pagesa prej 74 milion euro është parave publike, por kontrata të cilat nuk bëhen publike duke konsideruar sekret shtetëror, përbojnë vepër penale. Bëhet fjalë për vendimin numër 77 që vendos ndihmën shtetërore për të mbështetur prodhimin e energjisë elektrike nga burimet e vogla nga pjesa e biodegradueshme e mbetjeve të ngurta, që shfrytëzojnë mbeturinat industriale, urbane dhe ato rurale. I botuar në fletorën zyrtare me numërin 221, projekt vendimi vendos detyrimin që OSHE t'i blejë këtyre prodhuesve të ardhshëm energjinë elektrike të prodhuar nga këto mbetje industriale, rurale dhe urbane.